duke qenë se jeni një politikan i cili keni prekur shumë etapa politike dhe keni dhe ju rrjetin tuaj të informacionit. Sa ekziston mundësia që Sali Berishës të i hiqet non grata dhe apo është kjo një strategji e Berishës për zhvendosur vëmendjen? E para, është strategji e Berishës për zhvendosur vëmendjen, sepse Berisha po të kërkon të vërtet atë që sistematikisht deklaroj që unë luftoj për identitetin tim, sovranitetin tim, pse nuk bërë një kërkesë në Shtetin e Bashkuar të Amerikës. Gënjeu shqiptarët se tha, kam hapur një proces në Francë kundër Blinkenit dhe disa muaj, gati një vit, qëndroj me atë fola pak më sipër për kauzat treme. Tani kanë ngritur çështën se do të kërkoj, domethënë, gjyq heqjen e nëngratës në Mbretërinë e Bashkuar. Mbretëria e Bashkuar ka qenë prerë, her pas herë kemi dëgjuar ambasadorin e Mbretërisë së Bashkuar të deklarojë se domethënë do të ketë dhënë nëngrata të tjera dhe s'ka asnjë bashkëpunim me nëngratën. Tani kompania që ka prezantuar zoti Berisha është një nga kompanitë më prestigjioze të Mbretërisë së Bashkuar, pse edhe në Evropë. Dhe sa është çmimi i kësaj kompanie që ka prezantuar zoti Berisha dhe në cilën rrugë e ka paguar zoti Berisha kompaninë që pretendon se do të të avokatisë që do t'i kthejë Berishës identitetin duke hequr nëngratën. Zotëri, është shumë e thjeshtë. Berisha këtë e bën për të hequr vëmendjen, por edhe për të bërë presion gjykatës në të apelit, sepse do t'i marrë përsëri disa që i ka mashtruar, sepse së shpejti do të kthehet te drejta ime, aty poshtë balkonit, të rrugica e Magdalenës, siç e kemi trajtuar, dhe Berisha pasi bëri disa prova për të kthyer pelegrinazh pallatin e tij apo rrugicën e shpresës apo rrugicën që i thot ai, nuk e ktheu dot, pasi po ati shpresë që me 20 shkurt do ta përmbyste regjimin që të paktën kështu të deklaroi. Në fakt ditën që bëli këtë rrëzim të shtatorës së Enver Hoxhës, militantët e Berishës, mbështetësit e tij, krijuan një shtatorë shpirtërore të zotit Sali Berisha. Pra, s'ka as si program, as si projekt dhe këtë Berisha tani po e përdor edhe në Angli për të mbajtur përsëri dita 79, dita 80. Në një kohë kur zoti Berisha bën këtë deklarata, pa pritmas, thotë bëm një marrëveshje. Cila është marrëveshja? Kanë kërkuar 8 komisione, kanë marrë 2 komisione. Dhe në fakt, ata janë përpjekur të tallen me shqiptarët, por tallen dot. Të marrin një komision për sterilizimin kur çështja ka shkuar në gjyq. Kjo është spaku e ka mbyllë dhe hetimet sepse kanë dhënë akuzat. Kjo është talli me vetveten, zotëri. E vërtet, opozita s'ka instrument tjetër përveç se komisionin vetimor. Por e kemi thënë edhe herë tjetër, Partia Demokratike përdori bëri kërkesën gjykatës kushtetuese për krijimin e komisionit të inceneratorëve. Dhe ka kontribut jashtë zakonshëm në zbarën e afers më të rëndë, një afers maramense. Pse nuk bën ata asnjë kërkesë? Nuk kishin ata asnjë problem tjetër. Asnjë nuk e kanë nevojë, nuk e kanë problem ata komisionet e ndërmuara. Ata kishin kërkesë gjithë këtë betejë 6 muajore. Pra, apo më shumë kemi parë një skenë të kthehet tembulli ligjeve në skenë krimi. Kemi parë skema, se di që farem DJ, e të sakt, tragikomedi, melodram, dram, teatr, skeq, sepse edhe një njëri me naive kupton dhe që ishe një bashkëpunim akord, perfekt, i rilindjes me folitorin, tashme ato janë të motorizura politikisht. Askush nuk e beson tolerancën e Zotit Rama dhe reflektimin e Zotit Berisha, që shtërroj aksionin opozitar, që shtërroj revolucionin. Kemi të quar pra kauzat e Berishës, Berisha nga komunistu, ma liberator, konservator, revolucionar, evolucionar, prap konservator, tani thot ujdi, marveshje. Kemi parë dhe deklaratat e trupës diplomatike që ka përshëndetur marveshjen e të zjedhëve, sepse duhet më skeq kuptohemi, e të zjedhëve të në parlamentin e Shqipërisë, pra nuk thot në një moment të opozitës me pozitën. Dhe ka një bashkëpunim perfekt për të majtur peng, si që po e manë grupin parlamentar me Zotin Gazmen Bari, e kemi trajtuar dhe më dhënë këtë qërshje, dhe Zonja Lindita Nikola ndërkoj në mëngjesin e lutjeve të gjithë deputetet e folëtorës, asin deputet të Partisë Demokratike të Shqipërisë. Dhe me disa foto që shkuar atje, këta pjesa që deklaronin që jemi mbi palet, që nga Juda, Gjek Markaj, Jërida Tabaku, e të tjerë, që thoshin jemi mbi palet, u ben pal. Pra, sa po këtyn nga Amerika, në resht, për një dhe tek balkoni i fundit anti-amerikan.
gjithkusht tashmë e ka të qartë që gjithë ato skena kanë qenë për të ndihmuar zotin Rama, për të kaluar ligjet që interesonin para zgjedhjeve, sepse ka kaluar kushtetuta financiare është buxheti i shtetit. Kaloi për 4 minuta. 4 minuta, miliarda, 7 miliarda sa ishte shifra e saktë. Domethënë për 4 minuta, pa ja dhënë mundësinë. Edhe investime strategjike po të njëjtën proces pa.